Ambasadorët e paqes kanë organizuar aktivitete me rastin e hapjes së vitit të ri të ambasadorëve, dhe çdo vit ata përzgjedhin një temë për të cilën flasin, dhe për këtë vit ata kanë zgjedhur emërtimin Lër shenjën tënde. Qëllimi i ambasadorëve të paqes është të sillin paqe. Qindra fëmijë kanë marrë pjesë në lojrat e shumta të organizuara. Animator, fëmijë, meshtarë dhe motra kanë marshuar me pankarta në duar në rrugët e qytetit të Lezhës me mesazhe paqe, dashurie, mirëkuptimi e harmonie ndërmjet njëri tjetrit. Sheshi Gjergj Kastrioti ka qenë dalesa ambasadorëve të paqes, ku janë pritur nga krerët e institucioneve të ndryshme, të cilet kanë për cilë mesazhe paqe dhe harmonie për të gjithë. Paqja që në shpallin është njëre për shëndetin personale, për shëndetin shoqërore, sepse është pastër, sepse vjen nga zemra jonë. Atëherë, falenderojmë të gjithë që jemi kështu. E mendojmë, njëri tjetër jemi burimin i ujit të pastër që është paqe. Paqe për të gjithë. Duhet theksoj se ne muslimanët ndihemi mirë kur përmendet fjala paqe, për arsye se feja islame në vetvete do të thotë paqe. Pra, islam është në gjuhën arabe, në shqip përkthehet paqe, feja e paqes. Gjithashtu ndihemi mirë edhe për tolerancën që ekziston midis feve në qytetin e Lezhës dhe në mbarë Shqipërinë. Që ju ishit argumenti më i madh edhe për perëndinë që sot ta hapet ditën që ju të jeni vërtet në një paqe dhe një qetësi dhe një kohë kaq të mirë në këtë vend të mrekullueshëm. Është shumë simbolike fakti që sot jeni mbledhur këtu ju. Në fakt simbolika e vjetër është 100 metër afër shtëpisë së një mafiozi. Po në një shtet ka gjasa që nga shteti të burojnë gjitha të këqijat dhe ju jeni fiks në mesin dhe një distancë të afërt nga gjithë institucionet burokratike të Lezhës. Unë e besoj që është një farë kampane që bie për bashkinë, po besoj tjetër për institucionet e tjera, që ne të jemi më afër jush, më transparent me ju dhe jo vetëm me ju, por me gjithë lezhianët. Dita e lumturimit të Nën Terezës dhe të gjithë populli shqiptar ka pas një krenari. Ajo dashme ka shpallur në të gjithë botën paqen dhe ne tregojmë se jemi kombi i tyre. Faleminderit ambasadorët të paqes që kanë qenë krahu i djathtë i shërbimeve sociale të Lezhës. Jam shumë e kënaqur që duke ardhur në Shqipëri e takoj me ju në këtë ditë të rëndësishme. Jam me vërtetë me një zemër plotë me gëzimi duke parë që ju vazhdoni atë që shumë vite më përpara me Don Antonio e kemi filluar. Duke qenë se ky do jetë viti lërë shenjën tënde, të gjithë të pranishmit kanë vënë shenjën e paqes në një banderolë.